përgatitje për kuvendin kombëtar të partisë javën e ardhshme, republikanët kanë miratuar një platformë ku përfshihet thirrja për një ndryshim kushtetues që do të ndalonte abortin. Eksploruesi I NASA-s në Mars, Curiosity, përkryen udhëtimin e tij të parë mbi sipërfaqen e planetit fuq. NASA tha se eksploruesi robotik me përmasat e një automjeti do të zhvendoset me telekomand 3 metra përpara. Notarja amerikane distancave të gjata, Diana Nyad, u detyrua të braktisë përpjekjen e saj për të përfunduar notimin 166 kilometra të gjatë nga Kuba për në Florida. Kërkuesit thonë se mund të kenë zbuluar rënoja të avionit të pilotes Amelia Earhart, e cila u zhduk 75 vjet më parë mbi oqeanin paqësor. Numri ushtarëve amerikan të vrarë në Afganistan kaloi shifrën 2000.